si shkohet drejt parajsës. Grupi tunelit I duhet rrugtoi përmes një llogaraje të mbytur nga rrjetet e dendura. Edhe breshëri I frikshëm para se të arrit kuptoi diçka më tepër. Joni duket I qetë në nënvezullimin që shkakton dielli I zbehet I vjeshtës. Më pas udhëtimit nëpër rrugët e ngushta të bregut në krahasim me atë që kemi kaluar më lart. Nuk është veç se një itinerar I zakonshëm turistik. Dielli nis të shndrisë gjithnjë dhe më tepër. Edhe ne e kuptojmë se kemi nisur të trokasim në dyert e parajsës. Mbërrim në bosh. Këtu do të takojmë edhe personazhin e kësaj historie. Aslan Mici, 72 vjeçar, profesor doktor, meteorolog. Ka më shumë se 10 vjet që ka braktisur me ëndje rrëmetin e qytetit, duke preferuar të jetojë vetëm në fshatin e tij të lindjes. Historinë e kësaj lëvizje drejt parajsës do të na rrëfej ai vetë.
Pse e bën? E bën për të qetësuar, për qetësuar. E bën për nostalgji, për vendindje, për dashuri, për mallin që ka. Kam linë në Borsh 3 korrik të 1130. Fëmijërinë e kam kaluar në Borsh. Nuk na linin të shkonim në det, se kishin frikë se mbyteshim. Mbas andaj, vajta në shkollën fillore që ishte në Borsh, ishte shumë larg atëherën. Ishte në Kala. Dhe që të shkollën në shkollë nga shtëpia ime deri në Kala doje 3 qerekore, apo 1 orë në këmbë, në moshën 7 vjeçe. Jo unë, po të gjithë fëmijët e tjerë. Atje deri në vitin 40. 1140. 1140, siç dihet, u bë lufta italo-greke. Dyste njëshin nuk vajta më në shkollë. Kishim i tafrëm tonë në Himar dhe unë vajta më dërgoj babai për të mësuar farmacist. Po, fatkeqësisht, ajo familje ku shkova unë, iku në Vlorë, mbas 6 muaj që iku në Vlorë dhe u detyrohet të kthehem në Borsh. E huma këtë vit shkollor që të tjerët e kompensuan humjen nga lufta. Vajta marrova klasën e 2 dhe të 3. Në 44 u vra vllai. Ishte partizan dhe u vra vllai. Atëherë unë nuk mund ta vazhdoja me shkollën. Babai më tha do të shkosh me dhi. Mirë, thash dhe unë, edhe shkova me dhi. Edhe në 45-ën, edhe në 46-ën deri në nëndohë. Në shkurt të 46-ës, unë i thash babait të vete në shkollë të marrë klasën e 4. Më tha mirë mor djalë shko. Po, shiko tha. Do shkosh dhe me dhi, kur të kthehen vit nga kullota, do shkosh në shkollë. Mirë, thash dhe unë. Folëm me mësuesin e shkollës, ishte i fshatarin, edhe ai tha, dërgoji, tha babait. Ai është djalë i zgjuar dhe do mësoj. Mbas marrimit të shkollës të mesme uniken, në fillim që quhesh unike atëherën, dhe shkollën e mesme në Gjirokastër, më dolli bursa në 53-shin për në Bullgari. Vështirësitë ishin të mëdha, sepse në Sofje, ose me në Bullgari, nuk na lishin një vit për gjuhën. Kishit ftohtë në Sofje? Pele atë vit për fat të keq, atë vit në Sofje zbriti temperatura -30 gradë. Po, në konvit kishte ngrohje. Mbarova shkollën në Sofje dhe u ktheva në Tiranë, me emëruar në Tiranë, në Institutin Hidrometeorologjik dhe kam filluar punë në 4 shkurt të 59-s. Që nga ajo datë deri më 1 janar të 91-shit, kam punuar në Institutin Hidrometeorologjik, fillimisht si klimatolog, pastaj me agrometeorologjinë, një pjesë të madhe të kohës, një pjesë madhe si shefi i sektorit meteorologjisë, detyrë të cilën e mbajta deri sa dolla në pension. Unë kam 3 fëmijë, kam gruan, një djalë kam avokat, një vajzë punon pranë Bashkisë Tiranës dhe një vajzë kam martuar jashtë në Zvicër. Fillimisht familja nuk deshte që unë të vija në Borsh. Pse? Sepse thoshin do mundohesh shumë, do lodhesh shumë. Je vetëm do lodhesh shumë. Po unë e kisha dëshirë. Unë edhe shumë të tjerë këtu në fshat më thonë të gjithë lakmojmë Tiranën, ti lakmon Borshin. E keni gabim, u thomë. Borshi është kryeqyteti i Shqipërisë dhe nuk është Tirana kryeqyteti i Shqipërisë. Po Tirana ç'është për ju? Tirana është një qytet me pallate shumë katëshe. Sot për sot fatkeqësisht me shumë plurë dhe me shumë balt,
dhe me puseta të bllokuara, që me vështirësi mund të kalosh nga i trotuar në tretin kur ka shira të rrëmbishëm. Dhe këta shira të rrëmbishëm nuk janë të pakt. Unë nuk shkoj në klube, nuk më pëlqejnë klubet. Me përjashtim të rasteve, kur takoj një shok, që më vjen nga Borçja, nga Shkodra, nga çoku të njohur, kthehemi të pim kafe, të pim gotë raki, me përjashtim të rasteve unë vetë nuk shkoj. E dyta, nuk los do të dominohen për trotuare, siç bëjnë shumë pensionistë. Apo që marrën edhe nga një cop letër apo një stol të vogël, edhe vjen edhe ulen tërë ditën shesh. Këtë se bëjtë se kam natyrën time. Unë kënaqësinë e gjej në punë. Edhe rahmet të ketë një nga Borshi me të cilin ka filluar të mësoj anglishtën që në 67-ën, që kishte shkruar një parull në dhomën e tij, vdekje, po më gjete pa punë, merrem. Rahmet të ketë Beqir Haçi, ishte njeri i nderuar dhe unë kam ndjekur shumë dhe tij. Lona si të vjen. Mirë, si. Mirë. Vazë mirë ke. Ç'kemi ti? Mirë. Ja vjen. Kam një klient. U deri në zorë të shkoj. Dhe pak pazarit. Ai mirë pa. Pas. Dore, ç'kemi? Si jeni?
ikën. Sa ikën të gjithë s'u fare, sa ikën në Vlorën, Tiranë s'u fare, një pjesë që ngelen kështu afër, u kthen përsëri. Edhe nuk i ndërtuam në shtëpi atje. Ja, po hajde. Ti do të shkesh po. Hajde. O Çamil, Hej, ku je more? ja mor aslan. Nisë, Nëse si vetë, faleminderit. si Dimiri. shkon? Hajde çeka. Si shkon? Ja i shoku ti. Ka kuri këm poshtë? Ka noi qerekore, Në atë vakinë, në vaki. po mirë. Po ti mi si ke gjithë ato? Unë kam qenë smur, s'kam qenë me. Ishtë djali i shoku tim, Fatos Baxhaku, është gazetar pranë Televizionit Plus. Sos ki është djali i xhaxhait tim, është një nderuar, ka 4 fëmijë, disa këtu, disa në Greqi, përgjithsisht është marrë me lektori, shëndetin nuk e ka ecur. Ka vajtë një mendja ti ke shkuar bosh? Vate njëherë, po e anullova prapë. Kur? Vajta në Greqi edhe tash ti. Tani vonë? Ka një 4-5 vjetë. Ndonjë gjë? Po nuk e kalova do gruan tutje edhe u bëra pishman nuk se vëdhe. Po daj, po bëmë mirë që ka ardhur prapë në bosh, se kishte kritika nga Tirana. Borshi është mirë për pleqëri. Merë për të do hamë rush. Ha, pa ti do ha. E dha Saliu se në veri mi mori mua këto. Saliu, Saliu në jashtë zoti. Saliu me Ramizit. Po. E bën nga i E tufës. kjeti, e posh ma mori. Kush? Salio për Ramizi? Në veri. Politikën nuk më duhet fare. Për mua politika është shkarike. Edhe do në të vërtetojnë këtë punë. Në net e njëshin u miratua ligji për tokën. Dhe ki ligj ishte ligji socialist, apo ligji komunist, për ta thënë hapun. Partia Demokratike kishte në programin e saj, kur themelua, pronat i kthehet të Zotit, duke përfshirë dhe tokën. Mirë po, lindi ideja edhe mi ideja. Çdo të thot ideja me ideja, besoj ju më kuptoni plotësisht, po unë dua ta sqaroj me një shembull. Në të njëshin PD-ja nuk fitojnë në zgjedhje. Atëherën, në zgjedhjet e marsit në të dyshit, nga programi PD-s u hoq paragrafi që pronat i kthehet të Zotit. Do me thënë, PD-ja pranoi ligjin komunist. Atëherën, ku qëndron ndryshimi i një partie të djathtë nga një partie të majtë? U mendojnë program. Në program s'ka asnjë diferencë. Si thodi, do e bëjtë ligjin e parës? Kush dhe bëj? Në asnjë mënyrë. S'bëhet ligji i prorës. Si bëjtë? I bëhet, kaos i vërtet do të bëhet. Se unë vërtet jam intelektual, po ama nuk dua dhe nuk do të lejoj që në pronën time që kam buzë vetit të vejtën të ndërtoj një tjetër, apo ta shes një tjetër dhe të marrë miliona, dhe unë duke qenë gjallë të shikoj që ai miliona të fut në xhep e tokën time. Αλλά θέλουμε να δοθεί κάποια ημερομηνία, τουλάχιστον να δούμε τι θα γίνει. Αυτό θα γίνει μέσα από τις... Να δοθεί κάποια ημερομηνία, τουλάχιστον να δούμε τι θα γίνει. Αυτό θα γίνει μέσα από τις... μέσα από Τη 17 του ψήφου. Διδάσκονται μόνο γερμανικά. Me kam për djem pa shteti qëllë. Se kishin e mend tjetër?
Si e papa? Në kemi dëgjuar zënë Tiranë? Shumë gjatë bukur të dëgjuar në Tiranë. Keni dëgjuar? Gjatë bukur. Ka thënë ai e gazetari. Kemi ardhur për disa shpjegime. Ju e mirë? Na u kemi në Tirana? Tirana. Tirana. Miqtë e Aslanit. Ku do rrim? Lart. Lart do rrim. Hajde. Rrim Ku lart. do shti? Lart. Hajde. Hajde. Pullej. Kjo është dhe mbesa ime. Vajte ku shires. Hajde. Ua, mi ke Pse? Çka? jemi nati. Normalisht, normalisht. E sati, kemi vetë në arti. Po të thënë këngë tani. Me që Hajde, kemi vetë vëdron. Po kënga? Po, ka bo? E desna. Ju prezantoj me përparim Lalën, që ne zakonisht i ftrasim papo. Shoku Aslan është bashkëfshatar. Joni. Është njeri inteligent, është njeri me arsim, është njeri që ka bërë shkollën e meteorologjisë të Bullgari. Mbi gërmatat e vjetra ka ndërtuar shtëpinë e tij. Siç ka thënë i madhi Naim, atë dhe u quhet toka ku më ka lindë koka, ku kam dashur më me atë, e ku më njeh dhe guri thatë. Para ki e ka zbatuar teorinë e Naimit. Kam 2 djemë dhe një vajzë të martuar, i kam në Greqi. Punoj në Greqi. Vetë djali i madh e ka Sputnik Lala. E diti e ka Vostok Lala dhe Blert Abedini, se ka marrë emrin e burrit. Këta janë të 3 me fëmijë. Do të them vjen këtu. Ata kanë dëshirë të madhe, s'ka pak ditë që djali më foli dhe do vi. Të di kanë dëshirë të kthejnë ade, të zënë 5 lekë thonë, dhe do ikim se jeta, nderi, dëshira, malli e të tjera janë në ade. Se Shqipëria s'pati Zot, u përpi me njëzë e pasuri. Se kishë shetani e shkatroj të Shqipëri. Nga shkaku piramid, nga rrimat politik, që se erti në ujdi, se të në ujdi, u shkatroj kjo Shqipëri me njëzë e pasuri. Nëse në erdë, se më paqin kësua, shëndosh e mirë, E vajzë shnosh. faleminderit, zoftë zëmra. E i pa që me jetë një përmes. Ju i paqin një dhe kudo që i keni. E peqerin e bardhë. O plakë o shpirti, më e mira në një zi. O plakë o shpirti, më e mira në shtëpi. Kemi metur në vetëpi. Po që do tani se fuqia në ra, e ka fajia të maskara, që iku dhe në la, dhe fëmija në kanë marrë Balkanin. Dalëm të balkoni bëj sejrë, presëm që të në vinë, e qaj me lotë, qaj qaj me lotë. Kur të vdes njëri, tjetëri, do qaj me nga shëri, një lule një gotë ujë, vuret e varri dhe kujtohu për sëri, se kjo jetë sështë gjë, një kër me qelë burë që po tërbon jetëna. Unë jam dashuruar mas detit. Tashi me tërmën jam dashuruar, me gjithse nuk lajem shpesh. Pa ma, shëtitin e mërë mësë një bëj bozdetit. Dielli ka nisur të zbresë në detin e parajsës. E lëm pas personazhin tonë, njeriu që vazhdon pas shumë përpjekjesh, të jetë mbërthyer fort pas dëshirës më të vjetër të njerëzimit.